Hajde. Nuk e që ti poshtë. O shtëpia ime. Jo, atje dhe unë habitem si rri policia këtu. Policia po mbështet veprimet palishme për t'i prish shtëpiat në mënyrë të palishme. Ja, policia. Shiko policia. O zoti i vraftë, o zoti i madh. O zoti i vraftë që më dhamë pa shtëpi me në ku do ike unë e më nami. O që më gjiki mu që kretës me në ku do Ja si ike ikin unë. forcat e policisë. O më nane. Ja, pasi mbrojtën ato që t'i prishin në mënyrë të palishme shtëpia. O më nënë shtëpia ime me ku të loj u kalamaj të mi me nëme ku të loj kalamaj të mi. O zoti u vraftë ishalla, o zoti mbashtë dhe Nuk i mbështes fukarej. Po na jepi strehim, ose mos na boni që të marrë. Prisin pa Po, nuk O, më nëna ime shtëpia. po bëjmë në Po ku do të jemi rrugëve, ku do iki? Ku do iki vërtet, ku të shkoj Po ku ja, shqiptarsa? ku ja gjen zgjidhjen Po time? të gjej pra, ku që po fishi të flasin Ku do iki? Ku të shkoj u prapë si vati sa t'i shalla? O, më nënë ku je? O, më nënë ime, nënë. Sa kohë në kohë?